operacion nga veqe dhe në desanet e tjere kemi ndihmuar ato e të mëne pikat të ndryshme. Kishëm besim që angazhimi ti në mbrojtje të Rao Vecit dhe përgjësia që ju dha ti si komandant për mbrojtje të Rao Vecit do të kalonim me letësi. Në këto momente ishim shumë knaqër, pasi që në anë tonë kishme një eprorë të lartë, është ishtë lëmtarët Kosovës, i cili mori në drejtim operacionin dhe me njëherë Agim Qelaj hapi harta topografike dhe në i dha detyrat, mua më rentër në pjesën ka bunkeri, ku ishte në pjesën e majtë, ndërsa i merin në pjesën e djatë dhe fillojnë me njëherë të kryojmë qelë dhe zjarri dhe të ndërtojnë pozicionet të reja. Në betejën e Rao Vecit morëm pjesë njësit i Qelikut, njësit i Lumit, njësit i Pllumave, njësit i Artit, kushtarët e 500-shit, Drenosit Zatriqit, njësit i Lisave të Suarekës, edhe ishin në ndihmë në ardhën edhe njësia speciale nga Drenica. Qëllimi kryesor Agim Qelaj ka qenë kjo, që të minimizohen sa më pak dëmet në njerëz, në këtë rast në popullatën civile e cila ishte ekspozuar një sulm masiv nga forcat serbe, dhe nënën tjetër të mos lejohet në asnjë mënyrë që të thehet nëse mund të quajë imigji i pathyeshmërisë së UÇK-s, të rrugët sa më shumë imigji i UÇK-s që deri atëherë ishte pothuaj imigji i pathyer. Strategjia kryesore e komandant Colit ka qenë, domethënë, coku, pika kryesore, që popullata komplet të tërhiqen prej Rao Vecit pa asnjë thirrje në këmbë. Edhe ashtu ka ndodhur. Edhe nisiti juan duke u tërhequr, i nxorëm afro 14 fëmijë nga Rao Veci deri te dhe përfundimisht deri te rasa Rao Vecit. Me 18 korrekt në promje ka 8, ka thirr, plot entuziazëm ai zonë, tina plot në qetë. Kallëzoj që o morë Rao Veci, edhe kishë edhe një brengë se për florimi nuk e dike, qysh ka hia, po ka hia, ku është, nuk kishë informata për ta. I kisha lakmi që ishë këtu, Kosovë, që ishë të realizu ondrën e vetë, prej si e ka falë zotë, e ka pritë qatë moment. Të nesmen, zhvillua një betej jashtëzakonisht e madhe, një betej ku forcat e ushtrisë shlirimtarët Kosovës në raport me forcat serbe ishin të pabarabarta, mirë po heroizmi luftarëve të UÇK-s, lufta që drejton të Agim Qela, triumfante, zhvillohen luftime të ashpa luftarake dhe njësit të Serbijës, njësit toksore dhe teknika luftarake ty në prejton të damët të mdha. Njësit të UÇK-s ishin në pozicione. Me ardhin e ti të rasët të Rao Vecit jemi takuar afar pikrisht të rasët, jo shumë largë qendrës ku provizorisht ishte vendosur shtabi për gjithshëm i ushtrishtarët Kosovës. Aty kam bri me 16 veta plus 4 vajza. A ishte një siti special për cilin unë ende nuk isha një uri. E vetëmja që kam mundur me indimu ka qenë se ja kam dhanë një kuti komplet me municion të 12.7-shit. Në ora 11.30 ne jemi këthy në altë dhe kemi marrë vesh që komandonti është në luftime poshtë të Lumi, në hyrje nga Zarza, ku forcat serbe në udhëheqjen e komandantit Agim Qela janë zbrapsur 3 herë. Ato vetëm fillojnë forcat serbe me sulmuar Rao Vecin në alëshomit e poshtë për vijnë e frontit. Ishte hera 4 që lëshoshmi për vijnë e frontit. Për mes Pllumbav, jemi afru të pozicionet e Lumit dhe goditit e para me predha të mortajes i ka bërë vetë Agim Qela, diri sa në një moment nga një predha të tinkes eshtë plagus dhe mu më pathirën vetë dhe më thetë, mëse më thëjë që më plagus, po fshima gjokin. Dhe so goditje që ka dhonë 6 prejlat e ti dhe 6 matëtje i ka dhonë një luftetar me njufë kënë Hansin në Svetë Krasniqi. Deri sa janë haqju të gjitha prejlat, ne kemi qëndruen aty në komandën e ti. Kemi vazhdu të poshtë dhe Pllumba parrejshtu, sukur kur bjen shi ka ra Pllumba mbi neve. Mojmë ju falenderu stërvitjeve ushtarake të komandant Colit, sepse po të mos kishin qenë ato stërvitje ushtarake ashtë forta e ashtë mira, na nuk kishim mujtë me mbjetu. Ishim në një vetur Agimi, Agur Gjoci, Naser Hoxha, ndërsa në prikolicë të veturës, ishte piktori Arbri edhe onë. Mirë për forcat serbe në blokojnë rrugën, kështu që ne bim balë për balë me forcat serbe. Kur kemi ronë prit, afërsia ka qenë dikon
15 metra me forcat serbe, ka qenë tanka, transportera, autoblinda dhe komsori. Komandanti ka pri me vetur, me një kamionet që ka qenë e hapun, vetëm gjami për para. A i ka qenë me disa shok tjerë. Duke dalë për veturës, agimin e merë plumi parë. Kështu që ne fillum luftën, ato i zhvillohen luftat shtira, luftat forta, kështu që agimi mbetet i vramë në vend. Ne në momentin tragjik që kemi humë komandantin, nuk kemi besu asë një që komandanti jun ka mujt me vdek për plumit forcave serbe. Tre shok, katër, u mënu me tërheku fëmën, sepse ato u plagua dhe Agushi. Agushi ne mori plumin kam. Agushi thot, qëllë ma gjyksoren, qëllë mi siguresat e bomav, edhe lenëm këtu se unë du me najtë me agimin. Mirë po, ne shokët vendosëm që mos të alëm Agushin, edhe pse ishte shumë shtirë mi aksu i shpinën agimit, vendosëm të marëm gjallë Agushin. Dy shokët të në gjujnë me armë për me nëzirë në Agushin. Kështu që futmi drejt për drejtë në mërën qytet, gjashtë më tërë luftojmë shpinë për shpinë, deri sa shpartalojmë me hi deri në një podrom. Aty mbesim deri në mesnatë, nga mesnata tentojmë me dalë, kështu që mundohemi me shokët në fund të fundit dhe për të dalë nga rrethi. Pas një betejë të tejë të ashpër disa ditëshe midis forcave tona çlirimtare dhe atyre serbe në mbrojtje të Rahovecit, më 19 korrik të vitit 1998, bien heroikisht komandant Agim Çelej, Sadik Shala, Hamdi Berisha, Liman Gegaj, Afrim Krasniqi, Faik Rama, Bajram Veliu, Remziu Kçini, Gëzim Hamza e Abdullah Bugari. Rënja heroike në front të luftës e njërit prej eprorëve më të aftë që kishte ushtria çlirimtare e Kosovës, padyshim ishte ndër humbjet më të mëdha që ka pësuar ushtria jonë gjatë luftës për liri. Rami Agim Çelës në vijat e frontit në Ravec ishte gjithsesi njëra ndër humbjet më të mëdha të asaj faze të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ishte e pamorne me mend që ne mund t'i komunikonim kushtarve për humbjen e një shoku, për humbjen e një oficerit, për humbjen e një komandantit, për humbjen e një themelusit të njësive të veçanta të shtabit përgjithshëm. Ishte një moment i rëndë gjithsesi, por në parim, në kadrë të gjitha veprimeve tona, edhe strategjike, edhe politike, edhe speciale që kishim dhe po krijonim ato ditë, gjithsesi nuk mund të komunikonim si humbje, nuk mund të komunikonim si rëmje, nuk mund të komunikonim si diçka që nuk është më në mesin tonë. Fryma, qëndrimi dhe gatishmëria e ushtarëve në emër të Agim Çelës për të vazhduar luftën ishte shumë më funksionale, ishte shumë më frytëdhënëse, ishte motiv